edhe në bashkinë Mad, banorët e fshatit Madhesh në Ulës. Kanë nisur dhe po vazhdojnë një betejë të fortë për të mbrojtur ujin e tokave të tyre nga një grup mafioz që po tenton të ndërtojë hec Madhesh dhe hec Traja 1-2. Skandal është fakti se këto hece që do të zhdukin ujin banorëve të fshatit Madhesh në Ulës do ndërtohen nga firma ARM Albania SHPK e kolonelit të 21 janarit Agron Malaj, prej 2 vitesh kryetari bashkisë Mat, kompani që administrohet nga bashortja dhe vllai i tij Fatos Malaj. Për aktivitetin e këtyre heceve, kryebashkiaku Agron Malaj ka krijuar firmën tjetër Traja Madhesh, ku vëllai i tij Fatos Rufat Malaj është aksioner me 80%, ndërsa miku i tyre Dorian Bardhaj nga Durrësi ka 20% aksione. Gjithdosja e lejes dhe ndërtimit të këtyre dy heceve në pronësitë të kryebashkiakut Agron Malaj është zinxhir falsifikimesh e shkeljes të rënda ligjore, të cilat i ka zbuluar KLSH-ja. Në vendimin numër 64, datë 7 qershor 2021 të KLSH-s, për kontrollin e ligjshmërisë së hecet Traja 1 dhe Hec Madhesh, Bilumin e Lunrez dhe Gelumit Mat, konstatojnë opozime të shumta. Së pari, Këshilli i Basenit Ujor Mat i ka dhënë firmës private të kryebashkiakut Malaj 3 dokumente brenda datës 22 shtator 2017, të tre me shkelje të rënda ligjore, konkretisht leje numër 000029 për përdorimin e ujit si rrjedhje, leje numër 132 për përdorimin e burimit të ujit dhe vendim numër 31 për ndërtim hecesh. Sipas raportit të KLSH, firma private e kryebashkiakut të Matit Agron Malaj, para e pasmarrjes së lejeve, ka paraqitur raport fals për gjoja konsultime të shpeshta me banorët e fshatit Madhesh Ulës e firmosjet të tyre për pranimin e heceve, ku në fakt nuk ka bërë asnjë konsultim me ta, e ka firma false. Me të dhëna false, është hartuar dhe studimi i ndikimit në mjedis të heceve, por skandali është fakti se këtë raport e ka hartuar firma private Dekliada Alp SHPK e Mehmeta Salamit, dritori projekteve ujore energjetike në Ministrinë e Energjisë Infrastrukturës, i cili ka detyrë të kontrollojë këto hece. Në vendimet e Këshillit të Basenit Ujor, është përcaktuar që ndërtimi i këtyre heceve të mos kufizojë furnizimin e banorëve me ujë për vaditje, ndërsa sipas projektit të ndërtimit, ujë për vaditje do zhduket. KLSH ka konstatuar se firma e kryebashkiakut Agron Malaj, që po ndërton e ka në pronësi hecet Madhesh e Traja, ka deklaruar sikur gjoja vet banorët kanë planuar të zhduket ujë i vaditjes së tokave, kur në fakt ata kanë protestuar e po vazhdojnë protestat për ujin. Madje, edhe vetnjësia administrative Ulës që varet nga kryebashkiaku Malaj ka protestuar në emër të banorëve të fshatit Madhesh me shkresë numër 31, datë 1 shkurt 2020, drejtuar Këshillit të Basenit Ujor Mat, duke kërkuar të mos u grabitet uji i vaditjes. Shumë ankesa e kërkesa, madje dhe protesta para bashkisë Mat, janë bërë kryebashkiaku të Matit Agron Malaj nga banorët e fshatit Madhesh, por ai i ka shpërfillur e madje i ka kërcënuar fizikisht me të fortë me polici, sepse është vetë ndërtuesi dhe pronari dy heceve mbi lumin e Lunërez. Kaq për sot. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.